shumë eksperiencë e bukur, shumë informuese, doktori ishte shumë I sakt dhe shumë I kuptueshëm. Takim shumë interesant, komplet rinësi nga çka jemi mësu deri më sot. Personalisht deri këtu jam shumë I kënaqur. Por edhe edhe kështu për kolegët. Trajnimi është shumë I vlefshëm, doktor Pedro I mrekullueshëm, ishte vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Organizimi I shkëlqyer, trajnimi I vlefshëm, mjek I shkëlqyer. Falenderojmë shumë doktor Edison Shime dhe doktoresh Jonën për këtë organizim të shkëlqyer sot, një ortodoncinë avancuar mbi ortodoncinë transparente. Sala është mbushur plot, çdo gjë po shkon shkëlqyeshëm. Ju falenderoj, ju uroj suksese dhe të rritet sa më shumë niveli I këtyre lloj trajnimeve në Shqipëri dhe për ne dentistët shqiptar. Faleminderit. Falenderojmë Edisonin dhe iClear-in për këtë event, për organizimin. Më në fund jemi të lumtur që edhe emra të tillë si doktor Diego kanë mundësinë që ne të ndjekim nga afër. Okej, suksese dhe faleminderit përsëri. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Senko, jam shumë e lumtur për pjesëmarrjen te eventi I Clearit. Për aq sa ata e dinë dhe nuk e dinë, kam shumë besim te këta. Doktor Diego ishte fantastik, perfekt dhe me zi pres për gjërat e reja që ata do na tregojnë për na treguar se sa lart po shkojnë, kështu që shumë sukses. Përshëndetje. Jemi këtu në eventin e iClear, një teknologji e re, që në shëbën dhe në lëfëm shumë punë në eve si jetë, që bashkëtu dhe është shumë e lehtë zërimi tyre për pacientën, pra është somatologji e tashmja dhe e ardhmja. Jo. Sot trajnimi ishte një që shumë e veçantë, doktori ishte super korrekt, në anë super djathë, me shpjegu. Më pëlqej shumë, që bravo, super. Përshëndetje. Sot është një ditë shumë e bukur. Faktikisht jam gjithmonë në kërkim që të mësoj më shumë edhe të përmirësojmë gjithmonë shërbimet tona në klinik. Doktor Edisoni sjell gjithmonë ngjyra të reja edhe nuk do më surprizonte as sot, domethënë ishte një ditë fantastike. Kemi mësuar shumë gjëra dhe akoma më shumë në ditët në vazhdim. Kështu që jam shumë e kënaqur. Është një kënaqësi që sot të kemi në Tiranë doktor Diego Pedro. Është edhe një mundësi shumë e mirë, mendoj për të gjithë doktorët shqiptar, të cilët aplikojnë specialitetin e ortodoncisë, që të njohin protokollet e trajtimit nga ky mjek stomatolog ortodontist me famë botërore. Dhe mundësia e mirë është edhe që ky trajnim sot po realizohet në Tiranë, sepse mjek të tij kalibri shpeshherë është e vështirë që të vinë në vendin tonë dhe jemi të detyruar, unë dhe shumë kolegë të mi, të shkojmë dhe t'i ndjekim në vendet e tyre përkatëse. Ardhja e tij sot në Tiranë mendoj është një mundësi shumë e mirë për të gjithë doktorët që të njohin teknikat më të reja në fushën e ortodoncisë me aligners. Shumë faleminderit iClear-it për këtë trajnim super të veçantë dhe diçka e re që ishte në Shqipëri nuk e kishim dëgjuar deri tani. Doktori ishte shumë I mirë dhe shumë I hapur për të dhënë metodën e tij të punës dhe pa patur frikë për të përgjigjur pyetjeve dhe çdo lloj kërkese që ne kishim. Kështu që shumë faleminderit doktorit dhe iClear gjithashtu. Përshëndetje, jam një nga doktoreshat që mori pjesë sot në trajnimin organizuar nga iClear. Pjesëmarrja është shumë e mirë, doktori I zgjedhur është një doktor me një eksperiencë shumë të madhe kudo nëpër botë dhe jam shumë e kënaqur nga çdo gjë që po organizohet sot këtu. Dhe me zor presim gjërat e reja në vim. Faleminderit. Trajnimi ishte shumë I vlefshëm. iClear si gjithmonë ka arritur një organizim shumë të mirë dhe një standard vërtet shumë të lartë. Përveç se të organizimit, të mjekut të sjell, gjithashtu të nivelit edhe të doktorëve të cilët ka sjell. Faleminderit iClear.